Mirë të ndëruar të lëshkues, në rikthehemi sërish në transmetim të drejt për drejt, ku në ekranin e televizionit Fox News, vijojmë të mbetemi sërish së bashku në hapësirën e të ftuarit të ditës. Nga 27 marsi do të nisin aplikimet për përfitimin e subvencioneve direkte për bujqësim, vendimi i Ministrisë së Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural për përcaktimin e kriterieve bazë të sektorëve të cilët do të mbështeten dhe të masës së financimit nga fondi i programit për bujqësinë e zhvillimin rural për vitin 2024, i botuar në fletorin zyrtare. Përcakton se mbështetja për fermerët me subvencione direkte do të zbatohet nëpërmjet 7 masave të ndryshme. Për herë të parë do të aplikohen edhe skema me subvencione në mbështetje të fermerëve të cilët kultivojnë bimë medicinale deri në 30.000 lekë të reja. Por se sa do me thënje kanë këto subvencione të cilat tashmë janë miratuar dhe pritet që të nisin duke filluar nga 27 marsi, kush përfiton? Kush humbet nga këto subvencione, këto e shumë të tjera, do të kemi mundësin të diskutojmë me ekspertin e bujqësisë, zotin Eduard Sharka, i cili bashkohet me mua në këto momente, në përmjet një lidhje të drejt për drejt me Skype. Zoti Sharka, ju përshëndes. Përshëndetje, faleminderit për ftesë. Zoti Sharka, çfarë është ky subvencion i ri? Në përmbajtje të saj, më pas ndalemi tek detajet, cilat do të jetë skema, kush përfiton, kush humbet nga këto subvencione, kemi një risi, pra do të jenë ata fermerët të cilët do të subvencionohen për ata të cilët prodhojnë bimë medicinale, e këto e shumë të tjera. Po është vetëm një risi, kjo e bimë medicinale, por risia tjetër që për mua nuk është risi, por është një ndryshim mekanizmi për shpërndarje, që sjell një të mirë që fermerët nuk do ke nevojë të dynden në ditët e para, kush të aplikoj i pari, sepse është hequr parimi, kush aplikon i pari, përfiton i pari, por ka një keqe tjetër të madhe, që e këthen skemen nga diskriminuese në lëmosh, sepse për në ndryshim nga vitet e kaluara, si vjet, mënyra e shpërndarjes fondit do tjetë mënyrë proporcionale me numrin aplikuesve. Në qovë se fondi është gati 50% me vogël nga vjetë, por nga vjetë e tutje skema ndaj që një fondit saktuar për një mas përfitonin 50% e aplikantve të cilët shpallëshin fituzë dhe plotësonin kriteret, por përfitonin 50% që këshin aplikuar të parët. Tani ndryshon, fondi është akoma më i vogël, por nuk do përfitojnë vetëm ato që aplikojnë të parët, por do ndahet në mënyrë proporcionale për gjithë fermerët aplikues edhe që plotësojnë kriteret. Duke u ndarë në mënyrë proporcionale, do të zvoglohet shuma cilën do të marrin fermerët, zoti Sharka? Po, në rast se bëjmë një analogji, sepse drejt asaj jemi kthyer, në kohën e komunizmit, kur mbaje radhë për të marrë shishe e kos, ishin 5 shishe e kos dhe merrin 5 parat që ishin ngritur më shpejt në natën dhe kishin zënë radhën. Tani, ato 5 shishe e kos do ndahen për gjysmën dhe do t'i marrin të 10 aplikantët. Pra, do marrin, si pas logarive të mia, që janë, besoj janë të sakta, i bie që se cili përfitus, duke studiuar të dhenat e vitet kalura, do marrë 30% më pak nga që kështë marrë vjet aji që përfitoj. Sepse duke fut sistemi proporcional, duke undar fondi në për gjithë aplikantët, do ullet masa e përfitimit dhe do shkojt e 30% e asaj që është saktuar. Për shumë marrim për gjithë, në rrasë është 100.000 lek vjetre për lop, dhe në vitin 2022 që kam dhënë sakt, aplikuan 6.000 dhe plotësoni kriteret, përfituan vetëm 3.000 parë. Tani, në rrasë se do aplikojnë 6.000, fondi do ndahet dhe do marrin nga 50.000 lek, apo në logaritë e mija do marrin nga 30.000 lek, nga 30% të kuotës e caktuar. Kjo është ndronë fondin... Por përstë një dalim aty si që thëtë edhe ju, zori Sharka, thishë që është i lëmosh? E kthehet në lëmor, sepse këto skema të mbështetjes fermerëve të menaxhuara nga AZBRE, që janë fonde publike, qëllim parësor kanë zhvillimin e sektorit. Jo në Shqipëri, por në gjithë vendet e rajonit dhe në gjithë vendet ku aplikohen skema për mbështetjen fermerëve, qëllimi ka bazohet në një strategji dhe ka një synim të caktuar dhe pikërisht zgjidhen 7 masa, por në momentin që ti e kthen këtë shpërndarje në mënyrë proporcionale dhe e keqja nisë, duhet të themi si fillim është të masia e fondit. Unë po them për ju dhe të lishkusit tuaj që fondi i paracaktuar si vjet në buxhetin e shtetit për vitin 2024
shkon në 31 milion euro, që është saktuar në buxhet për skemën mbështetëse. Është unike në botë, po ta krahasosh me vendet e rajonit është kontraverse. 20-25% e këtij fondi, 7.5 milion euro, do shkojnë për shpenzimin e implementimit, që do të thotë për të shpërndarë 23 milion euro të ngelura që do shkojnë të fermerët, zyrat arep dhe gjithë administrata e cila bën pranimin e aplikimeve, studimin e dosjeve, shpallin e fituesve, verifikimin vend me deklarimin që kanë bërë fermerët, do të marrë 7.5 milion euro. Pra, kurse në, po të shikosh në... Pra, me pak fjellë, zëri Sharga, për ta kuptuar edhe më mirë, pra, fondi për këtë sektor është 31 milion euro, ndërkohë që për fermerët do të ndahen 23 milion euro. 23.5 milion euro. 23.5 milion euro, pra 7.5 milion euro do të ndahet për administratën, e cila do të merret... Një shpenzimi implementimit të skemës, pra do t'i marrë administratë e cila do të çojë këto fonde tek fermeri, për gjithë procedurën e kryer. Kjo është një absurd, unë e shtroj për diskurs publik, sepse jo vetëm eksperiencat praktikët e mire të rajonit që është në kontraverse, janë shumë vogle shpenzimet e implementimit, por ne kemi propozuar ka vite dhe thuj se gjithë specialistët e fushës, gjithë ekspertët, gjithë grupet e interesit, edhe opozita, mendimi opozitar është që Shqipëria ka nevoj për një skem tjetër, skemën për njësit prodhimit që i minimizon, thuj se i zeron këto shpenzimet e implementimit. Pra, në rase do shpëndashin 31 milion euro, mund të shpenzoshin për implementim 300.000 euro ose 500.000 euro, sepse edhe është skema në përmjet për njësin e prodhimit, në përmjet faturës satimore. Që është shumë pak rasuar me atë 7.5 milion euro, që është një shumë aramëndëse. Shumë aramëndëse, është e papranueshme, sepse pojetojmë në kohën e digitalizimit, në kohën kur teknologjia, informacioni, janë gjithat ta pose ta mundësojnë të gjithë gjenë e duhur për të shpërndarë për pas sa më pak shpenzimi implementimi. Unë do të them, sepse unë përveç se jam ekspert në fushën e bujësis, por jam dhe zë opozitar. Kjo qeveri, edhe e them pa droje, e them ma edhe përgjësi, kam shkruajtur dhe një artikull kur kam bërë një analist të gjithë kostos patronazhimit. Qeveria jonë, duke qenë qeveri që në shikon qëllim parë ka mbajtjen e pushtetit, intereson që të ketë sa më shumë punësuar dhe këta janë ato pasaj që përdoren si ushtri për të mbledhur vota dhe pikrisht për këte kemi 7.5 milion euro që shkojnë këto zyra, sepse skema që kemi propozuar dhe kanë rënë gjithë dakord, edhe ata që ishin skeptik, edhe për shumë arsye tjera, për shkak të informalitetit që ka sektori, në rast se do aplikonim skemën e subvencionit për njësit prodhimit në përmjet faturës statimore, imaginoni sa e letë është, mjafton që të hyjë një nënpunës publik, të hyjë në sistemin statimor të qekoj, me niptin e fermerit për katës, i dalin faturat që a i ka dorëzuar produktin e vetë të rektarët, dhe ti aqon në logari bankare, bile kjo skem është praktikuar në 2019 100 lek për litë qumësh. Në atë kohë kishte pak shpenzime implementimi, sepse nuk ekziston dhe fatura elektronike, që sot është shumë e thjesht dhe i minimizon fare, dhe ka një mirë tjetër që është fundamentale, që formalizon tregun e brendshëm të produkteve të blerat të fermerët, sepse aktualisht e kemi mbi 80% informal, ma i përgjithsi për këtë shifër që them, bileshe pranuar edhe nga qeveria kërë shifër, bën formalizimin, sepse fermeri në momentin që do marri subvencion për njësit prodhimit, ati duhet paraqes faturën të tatimore. Në momentin që i duhet kë faturë tatimore, a i nuk e lëshon me produktin e ti të tregtari informal. Por është incentivuar që ta qoj të tregtari informal të marri faturën dhe të marri subvencionin. Dhe pastaj, a i subvencionin shkon direkt në bank dhe ka një sjell formalizim, sjell të rritje të arve nga sektorin për bugjetin e shtetit dhe rrit kapacitetin për të pas më shumë fonde për të mbështetur bujësin, sepse, thash, po të krahasojmë fondin që merr Shqipëria, që është 5 herë më pak nga mesatarja e rajonit dhe 15 herë më pak nga mesatarja e Bashkimit Evropian, do të thotë që ne jemi shumë larg qëndrimit që mbajnë për bujësin në vendet e tjera dhe natyrisht që kanë politika shumë herë më të mira, më të konsoliduara dhe janë më të arsyeshëm në këtë dhe nuk i japin për lëmosh, për fermerët,
por i japin sepse është një mekanizëm që bujqësia nuk funksionon ndryshe. Unë do të jem interesante kjo mënyrë e implementimit, zoti Sharka, ndjes që ju ndërpres, po patjetër që dua ta diskutoj dhe ta ezaurojmë komplet këtë pjesë. Pra 7.5 milion euro, një shumë tepër e madhe, një shumë e konsiderueshme, një shumë maramëndëse, do shkoj për administratën që do të merret me implementimin. Por mënyrën për të shpëndar 23.5 milion euro, për të shpëndar 300 milion euro mund të ishte pranueshëm. Po nëse kjo administrata që do të merret me këto shpërndarjet nuk do ta bëj punën e saj ashtu si duhet. Nëse do të ketë një rritje të nivelit të korrupsionit pikërisht për këtë administratë që do të merret me implementimin e subvencioneve për fermerët, kush do të mbajë përgjegjësi, zoti Sharka? Kemi një organ i cili do të kontrollojë mënyrën e implementimit dhe të shpërndarjes së këtyre fondeve? Natyrisht ka patur, ne dim gjithë që kjo qeveri, institucionet përkatëse, institucioni më i akredituar për distribuimin e fondeve i partë, është gjetur në shkelje nga zyra Olafit e Bashkimit Evropian. Edhe përndar ato fonde që janë me shumë pak përfitus, edhe me procedurë shumë të përcaktuar dhe me disa sisteme kontroli të jashëm dhe të brendshëm, së në fakt duke rënë AGBR-ja si menaxhuesi këtyre fondeve ka rënë gjithë sistemi shtetëror i ynit, sepse ju e dini që ka një këshill monitorimi që përthuajse është e gjithë qeveria, pastaj ka një krye koordinator të fondeve IPA që menaxhon dhe ka rënë gjithë filtrat që kontrollojnë mirë menaxhimin e taksave të taksapaguesve europian. Imagjinoni në menaxhimin e injeksioneve të buxhetit shtetit që jepen nëpërmjet skemave të AGBR-s. Unë po ju them diçka tjetër që t'jemi konkret. Skema e naftës është e dështuar. 50% e naftës nuk shkon te ata që punojnë tokën, por shkon te pronarët e tokës. Unë kam sqaruar edhe herë tjetër, kam dhënë edhe shembuj ekstrem, por këtë skemë ju e keni dëgjuar, qeveria po propagandon që ka bërë një ndryshim. Nuk do japi me atë kartonin elektronik, skenën elektronike që të shkojnë të marrin të një distributori karburantit, nuk do bëjmë tendrin që ajo shoqëria që shpërndante të hynë dhe si që kishte deri dje shoqëria Kastrati, por do t'i kalojnë me numër llogarie, do t'i kalojnë lek, nuk do japin me naftë. Dhe kjo ndodh 3 vjet mas aplikimit të kësaj skeme. E vërteta ka qenë, po t'i kthehemi mrapa, ne kemi kritikuar që ditën e parë, mirë po ti të shpenzosh 3 vjetë shpenzime për prodhimin, për tendra, për prodhimin atyre kartoneve, për t'i shosh fermeret me bidona për të marrë naftë, dhe tani mas 3 vjetësh zbulon që është më mirë t'i qojmë lek në bankë, sepse kursen edhe këto tendra edhe këto. Ne ja këshim propozuar, po kemi të bëjmë me një qeveri arrogante që nuk gjon as ekspertët e fushës, as grupet e interesit, se në fakt nuk marrin përgjegjësi, sepse skemat duhet të jenë shumë studiuara. Unë ju kujtoj që para 2 vjetësh nëpërmjet lobimit kemi çuar një ligj në parlament, dhe dikush ka qenë pika e parë e amendimit të ligjit për bujqësinë, që kemi marrë praktikën e mirë të qeverisë së Maqedonisë së Veriut, e cila e ka të shkruar në mënyrë eksplicite në ligj, që thotë skemat janë 5-vjeçare. Skemat vendosin me ligj, që do të thotë precizohen në ligj dhe nuk i lihet vullnetit të ministrit bujqësisë të ratës apo të kryeministit që ndryshoj skemat, sepse thash skemat kanë qëllim strategjik për zhvillimin e sektorit dhe vendosen me ligj dhe nuk lënë ekuivok për të lëvizur nga ministri i ratës. Edhe kjo mënyra proporcionale e shpërndarjes si vjetshme, që do sa më shumë aplikues të ketë, aq më pak do jetë fondi, sepse e kam thënë në mënyrë figurative, paksohet supa dhe shtohen lugët që do ndahet kjo supë. Në Republikën e Maqedonisë së Veriut ekziston një princip tjetër. Atje përcaktohet fondi i këtij viti, në rast se ka më shumë fermer përfitues që e tekalojnë fondin, quhen fitues dhe në buxhetin e ri të vitit pasardhës, në ditën e parë të buxhetit shpërndahen dhe kompensohen ato fermer të cilët kanë qenë përfitues por nuk ka mjaftuar fondi përcaktuar në buxhet, sepse krijon një barazi përballë shtetasve dhe shtetit vetë, dhe kështu duhet të jetë. Këtë ne e propozuam, por nuk u morën konsiderat dhe nuk u zbatua, dhe si vjet ka dalur kjo
shpërndarja në mënyrë proporcionale. Po i kthejmë edhe një herë, sepse e thash që është në mënyrë kontraverse me vendet rajonit, po të marrësh fondin e Ministrive të Bujqësisë të Bosnjë-Hercegovinës, të Serbisë, Maqedonisë Veriut, Kosovës, po i lëm vendet e Bashkimit Evropian, po përkrahasojmë me rajonin, kanë një raport tjetër në kundrejt raportit pagesave direkte të fermerëve dhe shpenzimeve të tjera të Ministrisë Bujqësisë. Në të gjitha këto vende unë që përmenda, 70% e fondeve që merr Ministria e Bujqësisë shkojnë për pagesa direkte për fermerët, kurse 20 deri në 30% varet nga vendet se nuk i kanë të njëjta, shkojnë për shpenzime të tjera të Ministrisë Bujqësisë. Tek ne është e kundërta. Fondet për pagesa direkte të fermerëve, siç e tham, janë 31 milionë euro dhe zënë 23% buxhetit të Ministrisë Bujqësisë. Pjesa tjetër 77% sa i bie, 76% shkojnë për shpenzime të tjera të ministrisë. Kemi raportet përmbysur edhe kjo tregon një disbalancë frikshme. Është e frikshme dhe është indikatori që tregon qasjen e qeverisë tonë ndaj sektorit bujqësisë. Pra ne më shumë na intereson administrata në këto momente sesa na intereson fermeria i cili prodhon dhe mban pothuajse gjithë tregun. Momentin që ke synim mbajtjen e pushtetit dhe nuk ke synim qeverisë së mirë dhe pastaj të gjykohesh nga puna, nga frutet e qeverisjes, por ti krijon mekanizma për të marrë pushtetin dhe një nga këto mekanizma është fryrja e administratës publike, po ju them edhe dy tregues me që jemi kjo temë që të kompletohet si informacion. Ne kemi 33% të punësuarve, të totalit punësuarve në Shqipëri janë në sektorin publik. Italia e ka 11.3%, Gjermania e ka 10.4%. Ne i afrohemi disa vendeve nordike, jemi më lartë se ato në afrohen, sepse ato ka një specifik tjetër, sepse shërbimet publike i kanë gjitha shtetërore. Ne për kundrazi, pavarësisht se shumicën e shërbimet publike i kemi me koncension, ne kemi një administratë publike të fryrë në mënyrë të të meshme. Dhe nga studimi im, nga 201.000 që janë, duhet të ishin 100.000 të ktheshin në raportet e vitit 2013, ku kemi pas 75% zinte sektori publik në raport me totalit punësuar, sepse kemi 600.000 punësuar në total dhe 201.000 janë sektorin publik. Dhe kjo kosto e fryrë si pas meje, 100.000 janë tepër dhe shkon 1 miliard euro në vit, që unë e quaj aferën më të madhe të kësaj qeverie, sepse përdor taksa tona për të paguar në punës dhe punojnës që në shumicën e rastëve nuk punojnë, po thjesht marrin rrogën dhe i vetmi shërbim që bëjnë është shërbim elektoral. Me që ishim dhe një fakte që vërtetojnë këtë hipotezë timen, është ky raport që 7.5 milion euro shkojnë për shpërndarjen 23 milion euro të fermerët dhe në përmjet tyre zyrave arep që mund tishte mund zeroj bas të propozimive tona apo të praktive të mirët rajonit. E qartë, mirë zoti Shërka, ndalemi pak tek segmentimi, pra kush përfiton edhe kush përjashtohet nga kjo skemë e re të subvencioneve? Po i marrim si ndryshime, sepse kemi pas një dalit Ministrës Bujqësisë dhe ka trumentuar ndryshimet mëdha në skemë. I pari ndryshimi ishte i që sjaruam bashkë që ishte heqja e parimit, kush vjen i pari, kush aplikon i pari, përfiton i pari dhe kthimi i parimit proporcionalitetit, që ullë masën e përfitimit dhe përfitojnë më shumë fermer, po ullët masa e përfitimit dhe këtë e në lëmosh. Tjetër është, kanë proklamuar që me termin grupime fermerësh, ju besoj e keni dëgjuar, thonë që ne jemi duke nxitur kooperimin. Në fakt, është një, si ta quajmë, është një gënjeshtër e madhe për mua, sepse ky term ka ekzistuar, edhe më përpara, sepse duke qenë që dyshemeja për të përfituar ta marrin për serat është 1 hektar, edhe vitet e kaluara ka qenë lejuar që 5 fermerë që kishin nga 2 dynim serë bashkoheshin bashkë edhe mbushin 1 hektar dhe përfitonin atë subvencionin 40.000 lekë të reja për hektar në vit. Mirë po, ky bashkim është thjesht bashkim vetëm në deklarimin në aplikimin në AZBR. Nuk ka asnjë lloj kooperimi. Ato bashkohen 5 fermer nga 2 dylim, aplikon njëri, shkruan emrat e 4 tjerëve, ve numrat e llogarive të tyre dhe kanë plotësuar 1 hektar dhe ky lekët shkojnë te 5 këta dhe kjo quhet nxitje kooperimit. Në fakt kooperimi është diçka tjetër.
Kooperimi është bashkimi i fermerëve në shitje. Ka instrumenta, unë nuk e di, nuk e kuptoj pse nuk duan t'i marrin, sepse ne nuk kemi nevojë për të bërë shpike. Mjafton të marrim praktikat e mira të rajonit dhe të Evropës, edhe të implementojmë në specifikat që t'i përshtasim me specifikat e vendit tonë. Kooperimi është në shitje, për shembull në ato kooperativat e famshme që funksionojnë në Bashkimin Evropian, një fermer në rast se shet i vetëm, ai nuk përfiton subvencion. Në rast se ai shet nëpërmjet kooperatives, ai përfiton subvencion dhe kjo është incentiva për t'i çuar në kooperim që të bashkohen shitje, sepse prodhojnë secili në tokën e vet, por shesin bashkë dhe kjo ka disa të mira. Qeveria, Ministria e Bujqësisë po shet si incentiv për kooperimin, bashkimin e këtyre fermerëve në aplikim dhe përfitojnë dhe kanë ja 2-3 kushte që duhet kënë të marë fidan në të njëjtin venda, diçka të tillë që nuk ka lidhje me kooperimin. Është krejt e gabuar dhe unë pranoj të përballë argumentet e mia me çdo ekspert të qeverisë, sepse kam provat pa kundështueshme që kooperimi është diçka tjetër dhe kjo nuk është një nxitje kooperimi, po thjesht është një nuk e di përse kush është qëllimi. Me lejen tuaj do doja të bëja sa, për të qenë edhe më transparent me publikun, do doja të përmendja 3-4 masa të ndarjes së subvencioneve, do të marr më njëherë pastaj fjalën tuaj, duke qenë se jemi në minutat e fundit të kësaj hapësire. Pagesa në vlerën deri në 10.000 lekë të reja për krer lop për tufën bazë të matrikuluar pra kafshë të riprodhuese për fermer aplikant me jo më pak se 10 krer. Për pjesën mbi 50 krer, masa e përvitimit zvoglohet me 50% për jashtuar raste të aplikantëve me status grup fermer ose shoqëri të bashkëpunimit bujqësor. Pagesa në vlerën deri në 1.200 lekë të reja për krer për tufën bazë të matrikuluar pra kafshët riprodhuese për fermer aplikant me jo më pak se 100 krer dele ose dhi, për pjesën mbi 300 krer masa e përvitimit zvoglohet me 50%, bashkimi bletarisë të vlerën deri në 1.000 lekë të reja për zgjua për fermer aplikant me jo më pak se 50 zgjoje, për pjesën me mbi 150 zgjoje, masa e përvitimit zvoglohet me 50% për jashtuar raste të aplikantëve me status grup fermerësh, pagesa në vlerën deri në 200.000 lekë të reja për hap për sezon dhe jo për më shumë se 2 sezone për kultivimin e perimeve, rushit për tavolinë në sera ose lulishtrydhe në tunele plastike për fermer aplikant me sipërfaqe të mbjell jo më pak se 1 hektar. Për sipërfaqen me mbi 5 hektar, masa e përvitimit zvoglohet me 50% për jashtuar raste aplikantëve me status grup fermerësh ose SHBB, si këto edhe 4 masa të tjera, pra kemi sërish përjashtim dhe zvoglim të masës së subvencioneve, zoti Sharka. Me një fjali, ta përmbyllim këtë pjesë. Është çuditshëm fakti, sepse ne jemi vendi që kemi masinë e fermës 10 herë më të vogël nga mesatarja e Bashkimit Evropian. Dhe në gjithë diskursin e specialistëve të fushës, të ekspertëve, edhe të qeveritarëve po doni, është që vështësia e madhe e bujqësisë tonë, për shkak të 7501-shit dhe problemeve që kemi me pronësinë e tokës, është masia e fermës e cila është shumë e vogël. Dhe me këto masa çfarë bëhet çuditërisht? Sepse thash, në momentin që një fermeri vetëm ka mbi 50 lop, ka 100, ai me 50-shën e dytë të lopëve ai merr 50% masës. Në rast se grupohen dy fermer, grupohen aplikime, se këtë duhet kemi të qartë. Ky kooperim, jashtë quajtur kooperim, është grupim në aplikim. Ato duhet bien dakord dy fermer që kanë nga 50 të bashkohen dhe të aplikojnë bashk. Edhe marrin për 50-shën e dytë, marrin 100% të fondit. Pra, thjesht bashkohen. Në qoftë se është vetëm një fermer, do të marr nga 300.000 lekë të reja, do të marr 150.000 lekë të reja. Po pra, ndërkohë që ne qëllimi kryesor duhet kemi rritjen e masisë fermës, ne në vend që të stimulojmë do të ishte kundërta. Vend që të stimulojmë këto që kanë investuar dhe kanë rritur masinë e fermës, sepse ky është problemi kryesor që kemi, ne i heqim tavanin prej gipsi dhe i vëmë një tavan prej betoni dhe i themi do marrin 50%. Është pa kuptueshme sepse në momentin që skemat nuk i bën nuk i paraprin me diskutim publik me grupet e interesit dhe me specialistët, bën nga këto gafa që unë nuk e di se si mund të justifikojnë, sepse të thuash që po të bashkohen në aplikim ato i marrin, kurse një që ka fermën e madhe apo ka sipërfaqen e madhe, ai merr 50%, ai
diskriminohet sepse ka rritur masinë e fermës, ku ndërkohë problemi numër 1 i bujqësisë shqiptare është sipërfaqja e vogël e fermave. Unë do shtoja këtu edhe faktin tjetër sepse pikrisht për të rritur masinë e fermës, ju e dini deri në 31 dhjetor të vitit kaluar, dhe kalimi taksa e kalimit pronësisë për tokën bujqësore nëpërmjet prodhuesve bujqësor ishte zero për të stimuluar shkëmbimin dhe zmadhimin e fermave bujqësore. Me 1 janar të 2024 është rifutur në fuqi dhe paguhet 15%. Pra, në vend që të vëjmë incentiva për të rritur masinë e fermave, sepse e thonë gjithë me lehtësi dhe nuk ka shumë për ta kuptuar që ferma më e madhe rrit mekanizimin, rrit teknologjinë, rrit rendimentin, ul koston, ne gjitha këto injektimet para së publike që duhet të jenë super studiura, duhet shkojnë atje ku duhet, ku ka nevojë më shumë. Ne bëjmë tila gafa që bie ndesh me parime dhe unë këte nuk arrita kuptoj, po kjo thash, këto janë improvizime, sepse kur ti nuk e strategji, kur nuk bën diskurs publik me grupet interesit para se të hartosh skemat, që qëllimi tjetë të shkojnë atje ku janë me efektive, se është paraja e janë taksat tona që duhet shkojnë nëse t'japin efektivitetin maksimal atje ku shkojnë në rastin tonë sektorin e bujqësisë, ne bëjmë gafa tila, bëjmë tavane, dysheme, mekanizma bashkimi fermerëve në aplikim që në fakt nuk kanë asgjë për bashkët, sepse janë veçuar, po thjesht bashkohen, gjejnë njëri tjetrin kur aplikojnë për të përfituar atë fondin, ndërkohë që do të ishte diçka tjetër që çonte në kooperimin e vërtet, sepse kooperimi ka gjithë ato të mira që përmendëm. Pra kjo është, jemi në limitet e kohës. Shumë shkurtimisht, sa do të ndikojnë këto subvencione në buqësi, duke ditur shumë mirë edhe situatën aktuale ku ky sektor ndodhet? Masia e fondit që thamë është 5 herë me vogël nga rajoni edhe 15 herë me vogël nga mesatarja e Evropës. Fakti se si po shpërndahet në mënyrë proporcionale, sepse numri i fermerëve ka arritur të pajisur me një fermeri është mbi 100.000, ka kaluar shifrën e 100.000. Për mua këto nuk i shërbejnë qëllimit, do janë lëmosh, mund ndihmojnë në mbijetesën e disa fermerëve. Por qëllimi i në parim, qëllimi i këtyre subvencioneve është zhvillimi i bujqësisë dhe nxitja e rritjes prodhimit bujqësor dhe incentivimi i fermerëve. Këto në mënyrën se si po jepen, në masinë që kanë, e vetmja përfitim që mund të jetë është një lëmosh, është një ndihmë pikatore për të siguruar mbijetesën e disa fermerëve. Bujqësia është në ditë vështira për shumë arsye tjera dhe për disa ndoshta kjo ndihmë vogël mund t'i shërbej për të mbijetuar dhe të shohim në të ardhmen se ndoshta patjetër duhet ndryshojmë këto politika, duhet i qasemi politikave të rajonit dhe të politikës përbashkët agrarit bashkimit evropian që është diçka tjetër shumë e qartë, shumë e pastër, por nuk e di pse nuk implementohet dhe unë pash edhe strategjinë e hartuar nga qeveria jonë dhe bie kontravers me politikën e përbashkët agrarit bashkimit evropian që është politika me vjetër e këti mekanizmi që është bashkimit evropian, ka lindur që në 1962 dhe ka dhënë shumë efektivitet në sektorin e bujqësisë bashkimit evropian. Zoti Sharka, unë ju falenderoj për gjithë analizën e detajuar të bërë në këtë transmetim të Drejt për Drejt për studion e Fax News. Ishte kënaqësi. Falenderit juve, shumë falenderit. Mirë të ndërruar të lëshkuaj, kemi qëndruar deri në këto momente me ekspertin e bujqësisë, zotin Eduard Sharka, ndërkohë ne shkëputemi për publicitet.